Korridori 8 nuk është thjesht një investim, ai është një domosdoshmëri strategjike, kështu deklaroi nga ministeriali për korridorin 8 që po mbahet në Tiranë, ministre për Europën dhe punët e jashtme Elisa Spiropali. Spiropali mbajti fjalën e saj në nisje të sesionit qendror me praninë e zëvendës kryeministrit dhe ministrit për punët e jashtme të Italisë, ministrit të jashtëm të Maqedonisë së Veriut, zëvendës ministrit të jashtëm të Bullgarisë dhe ambasadorit të Rumanisë në Shqipëri. Është kënaqësi t'ju kemi sot këtu në një takim që nuk lidhet thjesht me një vijë në hartë, por me formën e të ardhmes së rajonit ton. Korridori 8 është ndërlidhja e munguar lindje perëndime Ballkanit Jugor. Ai lidh Adriatikun me detin e Zi, tregjet me tregjet dhe rajonin ton me zemrën e Europës. 2000 vjet më parë, Via Egnatia arriti pikërisht këtë, lidhi portet, qytetet dhe njerëzit me të njëjtën hapësirë gjeografike. Sot nuk po shpikim diçka të re, ne thjesht po përfundojmë një detyrë që historia e ka përcaktuar tashmë. Gjatë ministerialit në temën korridorit 8 në momentin strategjik të Europës, ndërlidhje dhe qëndrueshmëri përmes mobilitetit ushtarak, prioritetet i përbashkët përmes integrimit tajan, u shpreh se vendet e Ballkanit Perëndimor janë vende europiane dhe se integrimi i tyre përbën një përparësi strategjike. Ju jeni europian, ky është një ribashkim, ashtu siç ka ndodhur më parë me Rumaninë dhe Bullgarinë, është më mirë të flasim për ribashkim. Më 30 mars kemi një takim me grupin e Ballkanit. Rajoni ka një potencial të jashtëzakonshëm ekonomik. Kompanitë italiane janë të gatshme të investojnë në rajon. Korridori 8 është gjithashtu prioritet i Romës.